Mal Demiri është një djalë i ri shumë i talentuar në muzikë, karrierën e tij e ka filluar le të themi në shumë festivale ku ka marrë pjesë, por po ashtu ka fituar dhe së fundmi do është fituesi i një çmimi të rëndësishëm në Maqedoni, për të cilin do na tregojmë më tepër detaje. Por përveç se do të flasim edhe do të këndojmë, ai është i shoqëruar edhe me kitaristin Riad Ramadani, kështu që timi presim të dy më një herë. Mirë se vini. Mirëmëngjesi, kënaqësit ju kemi këtu, si ja keni nisur mëngjesin? Mirëmëngjesi, kënaqësi edhe për neve që jemi këtu, faleminderit shumë për ftesën edhe për mundësinë që jap një artist aftëri vazhdimisht. Patjetër, dyert tona janë gjithmonë të hapura, do flasim sidomos për një çmim që sapo e ke fituar apo jo, ka qenë shumë e rëndësishme për ty. Po, më më thon që u kanë eksperjenca më e mirë që më ka ndodhur këto vitet e fundit kur ja kam nisur më mirë me muzikë. Ka një festival bëgë i rëndësishëm, kanë marrë pjesë 17 shtetet të ndryshme, ku kanë qenë pjesë 45 konkurent, ku vetëm 15 për i tyre kanë kalu në finale. Kemi qenë dy nga Kosova, kam qenë unë, edhe një këngëtare tjetër, Lena Fazliu. Unë kam arritë më pozicionu në vendin e dytë, dërsa jo pozicionu në vendin e tretë. Vendi dytë në gjithë këtë konkurrencë është i rëndësishëm, apo jo mjaft i rëndësishëm për ty, si ka shkuar festivali, me çfarë u paraqitë ti dhe ku u mbajt, na tregon pak detaje. Festivali u mbajt në Ohër edhe në Bitola. Në manastir në fakt. Po, në manastir, ndryshe i thonë edhe manastir për shqiptarët. Dy ditët e para kanë qenë në Ohër. Më pas është bërë edhe përzgjedhja e 15 finalistëve, ku nota finale është mbajtur në manastir. Edhe në natën finale kemi pas me performu me orkestrën e manastirit. Është një orkestrë shumë profesioniste, ku ka qenë një eksperiencë me të vërtet shumë e bukur me këndu me gjitha ta profesionist, instrumentista profesionist. Pa tjetër, është edhe përgjithësi e madhe besoj? Po, pa tjetër. Ndërkohë Riadin se ke pas atje? Jo. Riadin që është kënde, apo jo? Po. Qëfar me ndonë ti për shokon, si për përfacime që bënë atje? Perfekt. Por që përveç festivalit, bashkëpunimi juaj vazhdon, apo jo, zakonisht jeni në për... Gjithmonë. Po. Dej, apo besoj, në për rasë ndryshme. Po, gjithmonë. Jemi edhe në fakultet, bashkë, studime. Tash jemi në vitin e tretë. Si po ju shkon? Mirë, super. E keni 3 vite ju apo e keni 4 vite? Jo, 4 kemi. 4 vite, më thënë edhe 1 vit pas këtë kohë për qënë aty dhe le themi për të krijuar kujtimet mira. Ndërkohë përveç këti festivali, Ermali unë e di që ti ke qënë pjesëmarrës në shumë festivali tjera, sepse na ka rastis të takohemi. Si është për ty kjo eksperienca në për festivale? Është një eksperiencë shumë e mirë edhe të një mon shumë artistikesht. Të një mënë për me qenë ma i sigur në skenë, për mi hupa ato emocionet e mira. Normal që emocionet e mira dohen me pas në skenë, se edhe ku nuk ka emocione, nuk mu me edhe me të regu vetën. Po është një eksperiencë mjaft e vyër edhe e mirë për me marë pjesë në këto festivale. Definitivisht. Ndërkohë më qenë si jemi gati në përfundim të verës, si ka qenë kjo verë për dy prej juve? Përveç përkushtimit në fakultet, jeni të angazhume dhe me ndeje ndryshme? Po. Po, si ka qenë? Mirë së varë. Ka qenë e lodhshme? Ka shku mirë? Jo, mirë, ka shku së varë, ka shumë. Edhe për mu ka qenë mjaft e mirë ky vit. Edhe festivali fundit kanë shumë e mirë. Gjithashtu në festival ku morë edhe dy ftesa për me shku në Letoni edhe në Rumani për vitin e ardhshëm. Besoj që ku me mujtë me shku. Vetë që pas ke bu planet për vitin tjetër. Kjo në fakt janë po ashtu dy festivale le themi të rëndësishme në këtë fushë. A je gati për të shkuar atje, si ke planet? Besoj që po, jam gati. Ende ka kohë apo jo? Po, ka. Ndërkohë Riad, ti kur ja ke filluar me kitaren? Me kitaren jam fillu që 14 vite. Kam qenë edhe në fillore, në të mesmën, edhe në fakultet ku më vazhdo të ashtë. Edhe vazhdo njëtë, apo është dashuria e parë, le themi. Po. Ka qenë e vështirë për të mësuar, për ku e ke... Fillimi po tani me kalimin e kohës. Ja ke marrë dorën, tash. Ja ke marrë dorën, po.
Unë të më t'i lëm pak bisedat, edhe të shohim pak punën tuaj me këngë, me muzikë, shë që çfarë do të na këndoni të dy. Ai keni lekë për t'u përshtatur e për të bashkëpunuar i dy si shok? Po, shumë. Po. Në thënë, me njerë kuptoni. Po. O sot kemi me këndu këngën e Naser Berishës, edhe këngën e Argentina Ramosaj, si një shi. Ok, ja nisi me këtë këngë me Naserit, pas të këthejemi me bisedën edhe këngën e fundit. Ok. Gati, kur t'jeni gati, ne jemi gati. Ok. Koha i ku na haroj, beti veç kujtim një letër. Si nga hera të kërkoj, me gitar bohem i vjetër. Para shkollës, si diku, unë të pres e ti në vije. E pyës vetëm, si ima, do një herë në menda bie. Ku më mbete bjondina ime, që më ngjalla toku i time. Do një herë të lutem, a më kujton. Ty të kisha yllrinie, një dhurat prej perëndie. Dashuri e vjetër të kërkoj. Ku më mbete bjondina ime, që më ngjalla toku i time. Do një herë të lutem, a më kujton. Ty të kisha yllrinie, një dhurat prej perëndie. Dashuri e vjetër të kërkoj. Një duo e fantastike. Definitivisht, tash e shohim që ju kuptoni me të parën, por edhe gjitha të vlerësime që i ke marrë në për festivalit të ndryshme, ku ke marrë pjesë edhe po ashtu edhe me çmime të para. A të kanë rritur këto festivale si artist? Po, shumë. Unë e moj me në herën e parë kur kom dalë skenë, edhe tash festivali i fundit, isha ma i sigur në vete, ma shumë disha me shiju skenën, është me rritje artistike, do me thoni, ma i sigurt. Ma i sigurt të mëson audiencën, mëson skenën. Ria, ty të pëlqen më tepër, nuk e dija ke marrë pjesë në për të tila festivale, apo në mbrëmje më tepër, ku të pëlqen? Marrët para do vite nga për koncerte, ma shumë më shumë shumë. E ta është ja unë njësa nga përneja ma shumë. Edhe nga përneja. A të kanë dimu edhe ty kjo? Shumë, po shumë. Definitivisht. Nërkohë, Ermali, sot pas këtë zjetë dy balada, duket se balada të flenë më shumë, apo jo? Po, më shkonë ma shumë. Po, më shkonë ma shumë zhonëri balada. Ta është jom të punu edhe në kongë të mija. Besoj që shumë shpejt kam e dalë edhe njona prej tyne. Kush i ndihmon njëri tjetrit me këtë këngë, kur jeni bashkë këtë dy? Kush sugjeron më tepër se çfarë ku të këndohet? Po, dhe që thomë këti vendoste, kë i vendoste. Që që të bje përgjithsia ty, apo jo? Po. Mirë, në vazhdim ti ke dy festivale për të mbajtur, një në Lituani dhe? Në Rumani. Në Rumani. Riati ku? Këtu parja, në. Këtu parja, po. Edhe shkolla po ju fillon. Po. Cilat janë planet për në të ardhme në vazhdim përveç festivaleve dhe këndi? Si e mendoni në vazhdim? One tash që shtash edhe ku me postu një kong. Edhe besoj që është një kong balad. Besoj që vjen ma shumë ka dimre, nga vjeshta se koha e kërkon. Po. A ke filluar të përgatitje dhe para? A i ke gatja? Po, ndë është në proces. Në proces, e si për. Në proces. Me zi presim që ta publikosh dhe me sigurit do të kemi edhe këtu. Faleminderit. Por besoj edhe bashkëpunimi juaj të dyve do jetë i ndërsjellta, apo jo, Rea? Po, pa tjetër. Mirë, ta mbyllim me këngën e fundit që e keni planifikuar, duke ju falenderuar kështu që ishit me ne. Kënaqësi ju. Faleminderit, ishte shumë edhe shumë sukses. Faleminderit. Thank you.
do jetoja unë. Pa të pregur, pa të folur, pa të par. Unë lutësha për ty, do më kishë ti në zemë sa do par. Sa herë që më takonte, vetë më emocionante, ishte si një ëndër që shikoja ra. Sepse mua s'më përkiste, ajo ëndër që kur duke i dal nga dal. Si një shiti ike, në çdo pikë më priste, a e mban mënd. Ike ti si ike, dhe në zemër kishe akoma të. Si një shiti ike, në çdo pikë më prisje, a e mban mënd. Ike ti si ike, dhe në zemër kishe akoma të. Bashme Argentinën edhe juve, faleminderit që më ndjema edhe njëherë. Faleminderit shumë për juve për ftesën, edhe njëherë faleminderit që i përkranin shumë artistat e ri. Zdo herë kënaqësi. Faleminderit shumë.